e gjithë koha do të shkoj e koha e merituar pa tjetër për maestro Ibrahim Kodrën. Ja ku e kemi tablon tashmë në studion ton, instrumentisti roz, quhet tabloja e ti me për masa 70 dhe 60 cm, vaj me, dhe media mikse në kanavac, e vitit 1974, kjo vepër prezentohet për ju në përmjet qmimit, fillestar 7.000 euro. Në fakt, jam shumë e knaqur që ne e prezentojmë për herë të dytë maestro Kodrën në programin tonë. E kemi filluar gjatë sezonit të parë në përmjet firza monicistit e ti dhe pa tjetër serin e ti muzikore. A i e ka shumë të zjeruar, kishët preferuar kitaristin dhe ja ku e kemi ne. Base, pse jo i quaj me një qifteli, në fakt kësaj here këtë instrumentist të ti, instrumentisti roz, ashtu si kurse e ka quaj të raj. Mirë, një bio të shkurtër për atë që ka përfajson Kodra, maestro Kodra dhe trashëgimia e tij në shtëpinë muze në Milano, ka një numër të madh veprash në pikturë, në qeramik, veprat të papërfunduara. Janë afërsisht 12 të tilla, në qeramik, seriografi, objekte të ndryshme, fotografi, botime e të tjerë. Fondacioni, vetëm pas ndarjes së jetës së Ibrahim Kodrës, ka blerë 24 vepra. Theksoj, zonja dhe zotrinë, që kjo është një vepër e sjellë në programin ndërmjetësimin e fondacionit Ibrahim Kodra me qendër në Milano. Ka shumë koleksionistë që posedojnë vepra të Kodrës, të blera në përankande të ndryshme, sigurisht edhe koleksionistët shqiptar, jo vetëm të Shqipërisë, por edhe të Kosovës edhe të Maqedonisë. Duhet theksuar që Silvio Berlusconi ka një koleksion të Kodrës me plot 41 punime. Një tjetër punim u zbuluar tek shtëpia Dario Fo, tashmë ajo është pjesë ose pron e birit të tij. Në fakt duhet të theksojmë që Kodra ka qenë një ndërmiqtë e ngushtë të Dario Fos. Disa nga veprat e tij patjetër që shënjojnë historinë e Shqipërisë, përmend këtu Shqipëria fantastike, një vepër që ne e kemi komentuar dhe herë tjetër në program, një vepër të cilën ai u mbyll dhe u izolua për një kohë të gjatë në studion e tij, pikërisht në kohën kur Shqipëria përjetonte luftra dhe imazhi i saj në vitin 1997 nuk kishte në më të mirën e vet në shtypin botror, ai krijoi një vepër fantastike. Dy fjalë edhe për veprën e fjalë. Kjo vepër bën pjesë në ciklin e veprave që maestro Kodra ka bërë pra për muzikantët, është pjesë e koleksionit Fratello Spalinger në Brescia dhe duhet të theksojmë që Kodra ka patur një kontratë 7 vjeçare me ta, pra për të krijuar vetëm me ta. Dhe kjo po ashtu është një vepër e botuar në katalogun e koleksionit të tyre. E ja ku jemi. Instrumentisti roz kësaj here. Përpara se të kalojmë në analizën e veprës, do doja që për shikuesin të theksoshin disa fakte të tjera historike. Le të rikthehemi paksa kinemas. Kemi një film që gjithë e kemi adhuruar, siç është Mesnatë në Paris, ku një individ i shkrimtar kthehet në kohë për të jetuar pikërisht ato vitet e lumtura të modernizmit, viteve 60, të viteve 40-50, domthonë atë që të kaloi pak, në fakt filmi është paksa më i herë, po që kemi Picasso, Hemingway-n, Modiglianin, dhe nëse kemi një individ i cili e ka përjetuar këtë periudhë më së miri, pikërisht kulmin e lavdisë së saj është Ibrahim Kodra. Është një artist i cili ka ekspozuar, po ti marrim me radhë, Picasso, Brakun, Modiglianin, Matisin, dhe një sër modernistësh, pra periudha me artë e modernizmit, dhe mund të themi pa frikë, një nga vlerat e shtuara të veprave të tij është pikërisht ky aktivitet i dëndur që ai ka pasur me këta artistë më dhe, mos harrojmë Picasso ka pasur edhe misi personale, dhe duke qenë kra, punët e tij kanë qenë të vara për kra Modiglianit apo Picassos apo Chagallit. Pra, duke qenë mjafton fakti që veprat e tij janë vënë krah tyre, nuk lë vend për shumë komente, domethënë që thua se po, ky është një artist i cili e meriton, sepse është e pamundur që të gjehet rruga kollaj mes tyre. Natyrisht, atëherë ka qenë një periudhë tjetër, një periudhë më e hapur, artistët ishin më të interesuar se çfarë bënte njëri tjetri, atëherë nuk ekzistonte interneti, që më pa nga interneti, por që donin ta shihnin direkt dhe që çdo gjë ishte kishte edhe një lloj fryme shumë interesante. Mos harrojmë që Kodra ka qenë prezent shumë edhe në skenën artistike italiane, mund të themi që ka ekspozuar me emrat më të mëdhenj të asaj kohe, duke filluar që me
Renato Kutuzon. Renato Kutuzon ka qenë një artist, një artistët që në Shqipëri atëherë vitet 80 ishin me një lloj ëndje shumë të madhe, pasi ëndje shumë të madhe pasi ishte një piktor tetë interesant. Pra, po flas emrat më të mirë italianë kanë ekspozuar bashkë me Kroton dhe ka qenë pjesë e rëndësishme e skenës kulturore italiane për gjatë gjithë pjesës së dytë të shekullit kaluar, duke qenë një dhe siç e kam përcaktuar, postkubisti i fundit. Mm-hmm. Që kam, pra, po flasim, po themi disa nga vlerat përpara se të kalojmë te analiza e veprave, vlerat e tij, pra, që ka qenë pjesë e skenës kulturore, artistike, të artëve vizuale në periudhën më të lavdishme të saj, përkrah emrave që sot ne i kemi kthyer në mite, që duke kthyer në mite këta emra, siç është Picasso, Modigliani, Matisse, e me radhë, dal nga dal dhe kodra fillon bëhet pjesë e kësaj lloj mitologjie. Pra tani kur flasim pra që po ta marrim me rregull treshi, kur flasim për kodrën, atëherë ne po flasim sikur flasim për perënditë e Olimpit. Pra dal nga dal ai është ngjitur në malin e Olimpit dhe shpresoj pasi ka ndruar jetë, ai ndodhet aty bashkë me idhujt e ti, po edhe me bashkosit e ti që kanë qenë shokët e ti të afërt. Për para se të kalosh gëndës të komenti veprës, në fakt shpesh bëjmë kurioze dhe pyes përse kodra pikturon të kështu dhe në fakt përgjigjën e ka marrë nga një tjetër artist. Qëfar ka thënë Pablo Neruda, më ka kujtuar, koha realizmit ka vdekur, urojmë të mos kthehet më sërish. Fjala për ty. Tani, e para do kisha një pyetje për ju, pasi kur shoh pikturën, shoh dhe fustanin, nuk e di tani, zgjidh fustanin mbas pikturës apo piktura mbas fustanit. Shpresoj që të jetë para. Nuk kam bërë asnjë lloj lidhje. Po, domethënë ka qenë një rastësi e bukur. Pra, do thotë disa gjëra mblidhen në mënyrë rastësore dhe që siç e thonë që Perëndia punon në mënyrë misterioze. Instrumentistike. Dhe këtu në këtë rast e kemi një rast konkret. Mund të themi pa frikë që kjo është një vepër përfaqësuese e kodrës, sepse ai ka krijuar atë personin e tij, ka krijuar atë alter ego-n e tij. Le të themi ka qenë në kulmin e vet në këto vite. Vitet 70 natyrisht ka qenë kulmin e krimtarisë, vitet 60, 70, natyrisht në vitet 80 ai ka qenë shumë prezent. Ai nuk pushoi, nuk mund të thuash që kush janë vitet më të mira ti. Mund të thuash kush janë vitet më produktive dhe më pak produktive, sepse pastaj mosha bën vjetën, përsëri ai ka për të dhënë, ai ka dhënë deri në momentin e fundit, ka dhënë pjesë nga shpirti i tij. Dhe siç e thash përpara, është një artist i cili është në Olimpin e modernizve, mund të themi pa frikë. Ndërkohë që këtu ne e shohim domosdoshmë që nga mënyra e kompozimit, po flasim në aspektin kompozicional, kjo është punë tipike e kodrës, mënyra se si i trajton linjat, delikatesa, domethënë mënyra se si i vendos trekëndshat, mënyra si i thyen ato, domosdoshmë me linjat ansore, duke krijuar një farë mënyre, po ta shohim nëpërmjet ndërhyrjeve të qarta tek jeshilet, ai mundohet të krijojë iluzionin e tridimensionalit duke e mbajtur në dy dimensional. Dhe po ta shohim punët e kodrës, të gjitha janë dekorative. Të gjitha janë dekorative duke shkuar drejt dy dimensional. Mos harrojmë që këtë që bën modernistët, gjë e parë që bën, sidomos po flasim Picasso, e vrau tridimensionalin. E vrau tridimensional duke kaluar dy dimensional dhe kjo është një nga vlerat e tij, gjë që më pas kodra e ka çuar për te. Dhe kjo është merita e tij, nuk është se ai u bë një kopjues i Picassos, sepse është shumë kollaj. Kopjues Picasso ka pasur me qindra, me mira, mund të themi që mund të jetë miliona apo të Braku, duke imituar Brakun. Jo, ai krijoi identitetin e tij artistik dhe ne e shohim pikërisht këtë vepër ku ai luan me rozën, luan me të verdhat, po ti shoh luan me të verdhat, luan me të kuqet, me rozën, me kafet dhe këtë lloj mandoline që ne e shohim e kemi tipike të veprat e kubistëve. Po të shohim Picasso e ka trajtuar si temë mandolinën, jo kitarën, domethënë që se si lodron në duart e tij dhe me formën. Domethënë gjithkohës luan me formën, madje edhe me rrathët ku her pas here torsi kthehet në portret. Pra ai e prish konvencionin që ne njohim për trupin e njeriu. Duke prishur konvencionin mbi trupin e njeriu, ai kalon pikërisht te këto forma, të cilat ai mund të krijoj 2-3 portrete brenda një trupi njerëzor, qafën që e mban tetë elegante me një kafe të cilën ai po të shohim ka bërë lojën e kafeve këtu. Pra, dhe po ta shohim se gjithën është e balancuar jashtëzakonisht mirë midis të ngrohtave dhe stotave. Kemi këtë të kaltërën që po ta shohësh, këtë të kaltërën që është pak sigur kali, themi që mund ta siç e përkthejmë në gjunë e përditshme, ka disa nuanca brenda saj. Dhe këto nuanca janë të gjitha dekorative duke mos bër atë përzierjen apo shkrijen në ngjyra me njëra tjetrën, por duke i mbajtur me bllokje dekorative dhe për ta ndihmuar akoma më tepër këtë lloj loje që ai e krijon me mjeshtri, ai fillon krijon kuadratet me vizat horizontale dhe vertikale, jo kuadrate, por që janë më tepër janë si
si struktura, të cilat ai pa asnjë lloj frike e ndërton dhe njëkohësisht krijon një lloj strukturalizmi brenda veprës. Ibrahim Kodra, zonja dhe zotri, një vepër e vitit 1974, sapo na ka ardhur nga Milano. Një vepër fantastike, shumë i kërkuar për ju, ky autor, dhe ne sigurisht që nuk mund të rim pa ja u plotësuar dëshirën. Patjetër që një tjetër Kodër, një Kodër në kulmin e krimtarisë së tij, ashtu sikurse ishte në vitat 70, pranë fillim të viteve 70, një Kodër i fundit i postkubistëve, patjetër që është një kënaqësi dhe një privilegj i veçantë sa herë që e kemi në program një artist të tillë. Doje të shtojë diçka të fundit? Natyrisht, njëkohësisht kishim lënë pa thënë edhe faktin që ka dhe një tendencë grafike puna në vetvete. Po tash përveç aspektit dekorativ, lojës ngjyrave ku ai me mjeshtri për herë ka vendosur ka ditur të luajë me ngrohtat, ftohtat, të verdhat brenda të verdhave apo të kuqe të rozat, prandaj quhet dhe muzikanti Roz, fut edhe të ftohtat duke i kaluar tek tonalitete të errta. Po të shohim një dorë e mban të bardhë, të stilizuar me pak bezhë, ndërkohë që këtu e mban me të zeza dhe me blun, duke krijuar dhe një lloj grafike. Ai për herë luan grafikisht dhe kjo është një nga jo për herë, mund ta themi fal, këtu kërkojnë ndjesë publikut sepse ka momente që ai mban totalisht tonalitetet flenë brenda njëri tjetrit, por këtu ka preferuar që të jetë më grafik se herë të tjera dhe kjo ka të bëjë ndoshta edhe me temperamentin e asaj kohe, por mund flasim është një moshë në kulmin e krimtarisë tij që është tek 50-at e fillim, domthonë të rreth moshës 55, domthonë që në anglisht i thon early 50s, dhe kjo ka të bëjë edhe me pjekurinë maksimale artistike të tij. Ndaj edhe konsidero, unë për mendimin tim e konsideroj një vepër e cila është e parapunës, përfaqësuese, me një nerv shumë të fort artistik, dhe kjo ka të bëjë dhe prandaj desha me shtu dhe aspektin e ndërtimit grafik të saj, tendencës grafike, për që ka të bëjë dhe me një nerv artistik të veçantë të këtij autori. Na gjeni në Instagram, në topchannel.com, në numrin tonë të telefonit, gjatë gjithë javës, ju kujtojmë që kjo vepër do të qëndrojë në Ankan për të paktën një javë. E tham, e filloj me çmimin fillestar 7000 euro, instrumentistin Roz. Këtë vepër me të vërtet veçantë, por edhe të zgjedhur të autorit, edhe të mjeshtrit, siç e njohin të gjithë Ibrahim Kodra, ta këti njeriu aq friendly, aq i shoqërueshëm me atë beretën e tij, të një artisti tipik. Faleminderit sigurisht të gjithëve atyre që na mundsuan që ta kishim sërish në program. E fundit. Njëkohësisht do thoja edhe atë që kushdo që e ka një vepër të Kodrës, në këtë rast kjo është një vepër përfaqësuese. Kjo është një vepër shumë e mirë e tij. Domethënë ai do ketë aty, do ketë një vepër nga një njeri i cili ka qenë pjesë, siç e thash, e një skene artistike shumë intensive dhe ndoshta nga më të lavdishmet, por do shohi përmes syve të tij, do shohi një vepër e cila është krijuar dhe është parë dhe është analizuar nga sytë të cilat sytë veshët qenien që ka hulumtuar, ka bashkëbiseduar dhe ka thithur musht artistik nga Picasso, Braku, Matisi, pra nga të gjithë, sidomos Modigliani, pra ka thithur mushtin artistik të tyre dhe ky musht ka arritur te kjo vepër e cila kalon pastaj tek ai personi i cili do ketë fatin ta ketë vepër. Pra është një lloj udhtimi tetë interesant i shtrezuar në kohë. Pra siç e thotë Roland Barthes kur shoh fotografinë e Napoleonit të dytë, unë shoh që sytë atij që ka para Napoleonin e parë. Vërtet shumë i bukur dhe paralelizmi me Midnight in Paris. Në fakt, ka qënë epoka e artë e artistëve të Europës asaj kohë. Sigurisht Parisi ishte qëndra, po pa tjetër edhe Kodra me misit e veta ishte shumë i privilegjuar. Në rrath të parë që jetojnë ato vite, në rrath të dytë që kryojnë ato vite dhe në rrath të tretë që sithi ajrin e asaj atmosfera.